Islami është feja të cilën Zotë e ka zxedhë për njërzimin, e ka shpalë, është tërsi e udhëzimeve, e mësimeve, e dispozitave, dhe duke qenë se vije prej Zotit Fuqiplot, i cili është i gjithdishëm, por është edhe i gjithë mëshirëshëm, atër themi se Islami është i përkrymë. Muslimani është aji i cili E përpichet me apliku islamin, ose pretendon se përpichet me apliku islamin, e varsisht është prej sinceritetit edhe prej përkushtimit delë cilsia e muslimanet. Bashë që e përmende edhe te inderum, muslimani mirë është ta i cili është i sinqert edhe përpichet në maksimum, mesatar është ta cili, i cili është mesatar edhe ka ta atil që fjesht musliman lakujti mbetet pretendim për shkak se nuk i e pëzor për me ka musliman edhe me jetësu me ishtim praktikëm simet e zotit.